Libri i zi, kështu e cilësoj Berisha Libri me denoncimet të opozitës për zgjedhjet elektorale të 14 majit, teksa shtoi se Shqipëria në tombi krimin dhe se siguria e qytetarëve shqiptar, sot më shumë se kur varet dhe kontrollohet nga krimi. E lidh këtë pra se një ezez tjetër e madhe që i detyron shqiptar të largohet është skamja, varfëria e frikshme. Shqipëria një vend në të cilin polarizimi rritet me shpejtësi më të madhe se në çdo vend tjetër dhe dyherë më të madhe se në vendet tjera. Ish kryeministri gjithashtu theksoi se ata që thonë se Rama nuk vjedh por i fiton zgjedhjet, sipas tij bëjnë vetëm argatin e Ajdutit. Vota shtrohet në krim, krimi shtrohet në vot. Bajrët, Plumgjoka, banda e Durrësit, banda e Elbasanit, banda e Laçit, banda e të gjitha me radhë. U grumullu erdhen nga të katërant, ku ishin nga Dubai, nga të katërant erdhen, për të shtrua fuqinë e krimit të tyre në vota. Në orët e para të mëngjesit të sotëm është arritur të vjetë në kontrol zjarri në fshatin Zham të Lushnjës. Pas një pune intensive, forca zjarë fikse dhe ato të forcave të armatosura arritët të shuanin flakët, të cilat rrezikuan dhe zonat e banuara. Në orët e para të mëngjesit të sotëm, situata në fshatin Zham të Lushnjës është vënë në kontroll të plot, vetëm pak minuta më parë pas punës intensive dhe përkushtimit të trupave të emergjencës civile dhe të anketuarve të FAS, zjarri më në fund u shua duke mos shkaktuar dëme në shtëpi dhe jetë njerëzish, shkruan Peleshi. Zjarri u aktivizua pas ditën e 8 martës, ku përfshiu një sipërfaqe të madhe toke. Përhapja e flakeve u ndihmua nga era të forta, ndërsa u dogjën shumë rrënjë me ullinje pemë të tjera. Zjarri dyshohet se u ndez nga një 58 vjeçar, që arrestua më pas nga policia. Në vend ngjarje ishte edhe ministri i Brendshëm Taulan Balla, së bashku me kryetaren e bashkisë Lushnje, Eriselda Sefa. Vendimin e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike për t'ia kaluar kompetencat Gazmend Bardhit, kryedemokratit Lulzim Bashës si kryetar të grupit të Partisë Demokratike, Meta e komentoi duke thënë se detyra kryesore e opozitës është përballja me regjimin. Në demokraci ju e dini shumë mirë se është vota, është shumica të cilat tregojnë gjithmonë legitimitetin kudo ku ka një diskutim, kështu që besoj se keni të qarta, por nuk është kjo një detyrë e imje. Për mua rëndësishme është unifikimi i opozitës dhe dhënia fund një herë për gjithmonë e çdo komunikimi me regjimin. Ndryshimet në kabinetin qeveritar, Meta i cilësoi si një qeverisje e kalbur me themel korrupsioni skizofrenik. Hiq lenën, vër prenën, gjithnjë e më rëndë do të shkoj një qeverisje e kalbur në themelet e saj, edhe që bazohet vetëm në arrogancë, në shtypje, në përjashtim dhe në një korrupsion. I pyetur nëse do të ketë negociata bashkimi mes rrethemelimit dhe Partisë Demokratike, Meta tha: "Opcioni në parlament është ai që e unifikon dhe bashkon opozitën. Kjo është çështje vullneti dhe nuk është çështje negociatash. Opozita i ka të gjitha mundësitë që të bëjë një opozitë shumë herë më të fuqishme se deri tani." Ish krye negociatorja e Prishtinës në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Edita Tahiri, beson se amerikanët nuk do ta lejojnë kryeministrin e Kosovës Albin Kurti të fshehë përmbajtjen e dialogut me Serbinë, siç ka bërë deri më tani. Sipas saj, bashkimi i komunave serbe do të jetë temë qendrore në të ardhmen. Nga diskursi luftës, marrëveshjet panjohje, pranimi asociacionit, autonomia për pakicën serbe, tensionet në veri dhe tani zbatimi asociacionit do të jenë tema qendrore në dialogun në vazhdim. Amerikanët nuk do ta lejojnë Kurtin ta fshehë përmbajtjen e bisedës, siç ka bërë deri më tani, ka shkruar Tahiri në Facebook. Frederik Abrahams nga organizata ndërkombëtare Human Rights Watch, në cilësitë dëshmitar të 22 në gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit në dhomat e specializuar të Kosovës në Hagë, ka thënë se ka pasur frikë të flitet për krimet e pretenduara të bëra nga ushtria çlirimtare e Kosovës. Ai tha se raportet për këtë i kanë bërë më shumë me kolegët e tij, por se ato kishin thënë se janë përballur me njerëz që kanë shprehur frikë për të dhënë përgjigje. Ai më tej tha se fitoi këtë përshtypje në bazë të qindra intervistave të bëra, por se nuk preshte mundësinë se kishte njerëz që nuk donin të flisnin për këtë, sepse në mendjen e tyre, kauza ishte më e madhe. Po ashtu Abrahams ka thënë se ka dhënë dëshmi e disa çështje gjyqësore, si dhe punën e tyre ka paraqitur dhe para Kongresit Amerikan.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić pritet të takohen me 14 shtator në Bruxelles. E konfirmuar kjo nga kreu diplomatisë europiane Josep Borrell dhe i dërguar i tij për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. E këtë radh duket se ka shpresa për kthesë nga ana të dy liderëve, që kanë vazhduar të qëndrojnë me kokëforsi pozicioneve të tyre. Për këtë takim, analisti Dora Jetimeri ka zvoluar prapaskena të bujshme, si pas ti Kurti do të përpiqet të paraqes në Bruxelles idenë si një marveshje gjithëpërfshirëse, me qendrënjohje reciproke do të duhet të arrijet gjatë vitit të ardhshëm, dhe se mbajtja zgjedhjeve në veri do të përsaktojë dinamikën e dialogut. Kujtojmë se emisari Lajçak u kujdes të takojë në veçantë me Kurtin e Vučić javën që shkoi dhe të rikujtonte se të gjitha marrëveshjet e dialogut janë të vlefshme, duhen zbatuar plotësisht dhe pas varritje të mëtejshme. Por analisti gjykon se nuk pritet që takimi i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić të prodhojë diçka konkrete për zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe të Ohrit. Palët do të vazhdojnë të mbajnë qëndrimet paraprake sot tek lëvizja përpara. Marveshja ndërmjet Kosovës dhe Serbis do tjetë e zbatueshme vetëm nëse palët arin një marveshje në mënyrë të pavarur, pas zgjidhje të gatshme të imponuara nga jashtë. Kështu ka thënë Ministria e Punëve të Jashtme e Federatës Ruse. Këto komente janë bërë përmes një postimi në rrjetin social X. Në një kohë kur vendet perëndimore kanë shtuar përpjekjet e tyre diplomatike për të gjetur një zgjidhje mes Kosovës dhe Serbis. Si pas tyre, situata në Kosovë duhet të zgjidhet në bazë të rezolutës 1224 të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ne e kundërshtojmë idenë e ndryshimit të mandatit të misionit të OKB-s në rajon dhe mbrojmë ruajtjen e natyrës së rregull të mbledhjeve të Këshillit Sigurimit të OKB-s për çështjen e Kosovës, thuhet në reagimin e Ministrisë së Jashtme të Rusisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka reaguar pas aksionit të policisë së Kosovës në Zveçan, ku ka mbastisur një depo armësh, teksa të pranishëm gjatë aksionit kanë qenë dhe pjesëtarë të KFOR-it. Kurti ka thënë se armët kanë pasur destinacion të shpërndarshin të bandat e dhunshme në atë pjesë të Kosovës. Deklarata kryeministrit është dhënë përmes Twitterit, platformë që ka politikanët më shumë përdoret për komunikim në bashkësinë ndërkombëtare. U konfiskuan armët të tipit ushtarak si pushkë automatik, granata dore dhe eksploziv, ka shkruar Kurti. Muajve të fundit në veri ka pasur tensione, po që sipas bashkësisë ndërkombëtare akoma nuk ka deskalim të plotë të gjendjes, kurse qeveria e Kosovës thotë se në atë pjesë të vendit po shtrihet rendi dhe ligji. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Radinaj ka vlerësuar se paralajmërimi i presidentit francez Emmanuel Macron për rishikimin e vendimit për liberalizimin e vizave paraqet kërcënim serioz për Kosovën, duke shtuar se presidenta Vjosa Osmani do të duhej të ishte më e kujdesshme në deklaratat e saj, teksa ishte shprehur se pezullimi i vizave do të vrasë dialogun me Serbisë dhe Kosovës. Kushtet për të arritur liberalizimin e vizave janë përmbushur para ardhjes së kësaj qeverie, ashtu si dhe marrëveshjet. Unë po ju lutem të gjithëve që çështjen e liberalizimit të vizave të mos e përfshin në pagun e dënimeve. Qytetarët e Kosovës kanë dëruar shumë. Megjithatë, kërcënimi është serioz, sepse nuk besoj se presidenti Macron flet vetëm në emër të tij, pasi është një nga liderët kryesorë të Bashkimit Evropian, tha Radinaj. Ai po ashtu paralajmëroi se nëse liberalizimi i vizave do të pezullohej, do të ishte për një periudhë të pasaktuar dhe ka vlerësuar se Kosova mund të bëhet antare NATO-s për 2 vjet, nëse merr hapat e duhur. Gjithashtu Radinaj theksoi se vetvendosje përdor të njëjtën luftë hibride si Rusia dhe Serbia, dhe sa ajo u përpoj që me politikën e saj ta mbrojë Kosovën nga Amerika, BE-ja dhe UÇK-ja. Ai shprehu besimin se së shpejti do të ketë zgjedhje parlamentare në Kosovë, duke shtuar se zgjidhja vetme për situatën aktuale në vend është ndalimi i Albin Kurtit. Sipas Janus Bugajsi, i njohur si shkëlqyri i Ballkanit, zbulimet e fundit tregojnë se agjencitë qeveritare serbe po rekrutojnë luftëtarë që do luftojnë krah Rusisë kundër Ukrainës. Sipas burimeve të inteligjencës franceze, fillimisht është rekrutuar një grup prej 500 mercenarë serb. Një njësi serbe po krijohet si pjesë e divizionit të 106 të gardës ajrore të Rusisë. Ndërsa luftëtarët huaj nga shumë vende luftojnë për të mbrojtur Ukrainën nga imperializmi rus, përveç çeçenëve të Kadirovit, Serbia do të jetë e vetme që do të ketë njësi ushtarake kombëtare në Ukrainën e pushtuar që do të luftojë pro-imperializmit rus. Bugajski thotë se zyrtarët amerikanë me naivitet vazhdojnë të marrin me të mirë administratën e Vučić, e cila pretendon se shteti i pavarur i Kosovës është territori i vet perandorak, ashtu si Rusia pretendon se Ukraina është trashëgimi e saj historike dhe kulturore. Një qasje e tillë drejt shkurtër nga amerikanët nuk e largon Serbinë nga Rusia, por thjesht inkurajon Beogradin që të kërcënojë fqinjet e saj.
Dje ministri i brendshëm i Kosovës, Gjelal Zveçla, ka bërë të ditur se policia ka zbuluar një sasi të madhe të armatimit në një shtëpi në Zveçan, e përdorur për grumbullimin dhe shpërndarjen e armatimit për grupet kriminale serbe, dhe se ai personalisht është kërcënuar me vdekje nga një organizat serbe e quajtur Severna Brigada. Profesori Muhamet Kelmendi në një prononcim ka thënë se këto banda komandën e kanë rashk dhe veprojnë në për kisha e manastire serbe, ndërsa organizimin komandimin teren e kanë nga Ministri i Mbrojtjes i Serbisë nën kontrollin e Aleksandr Vučić. Si pas ti, kjo organizat kriminale, me forca qetnike dhe nacional raciste e terroriste serbe, është përgatitur për aksione terroriste kryesisht në 4 komunat e veriut të Kosovës. Ata presin vetëm momentin e përshtatshëm për të vepruar, deklaroi Muhamet Kelmendi. Një ngjarje tragjike ndodhi mbrëmjen e së martës në portin e Pireut në Greqi. Sipas rojes bregdetare greke, një 36 vjeçar u shtyi dhunshëm nga një stormi dhe një marinar janies, Blue Horizon, që kryente linjën Pireania. Pak sekonda më vonë udhëtari që mbërriti me vonesëra në det dhe u mbyt. Menjëherë në vend ngjarje mbërriten ekipet e shpëtimit, por fatkeqësisht nuk u bë mundur shpëtimi i tij. Fillimisht stafi janies shoh ngjarjen, por çdo gjë u zbulua nga publikimi i një videoje të siguruar për një biznesi aty pranë ku duket qartë ngjarja. Roja bregdetare ndaloi nisjen e anijes dhe menjëherë arrestoi kapitenin dhe të gjithë stafin e anijes, e cila ndodhi të ankoruar në portin e Pireut. Kompania e anijes njoftoi se do ndroi stafin dhe ania do të niset sapo të përfundoi. Deponimet e pasagjerëve që u bën dëshmitar të vrasjes së 36 vjeçarit, emri të cilit nuk bëhet publik për momentin. Një punëtor bujqësor u vrarë dhe infrastruktura e grurit u dëmtua pasi dronet rusë ulmuan një port të lumit Danub. Shefi i administratës ushtarake të rajonit Odesa tha se disa vendbanime u goditën në sulmin në rrethin Izmail. Rusia ka vënë në shënjestër vazhdimisht infrastrukturën e transportit Ukrainas, që kur tërhiq nga marrëveshja drithërave të detit të Zino Korrik. Rënja marrëveshjes nxiti çmimet globale të ushqimeve dhe nxiti frikën se vendet më të varfëra të botës do të luftonin për të ushqyer popullsinë e tyre. Presidenti rus Vladimir Putin u takua me lidhjen e Turqisë Erdogan të hënë në mes të përpjekjeve për të rikthyer Moskën në marrëveshje kritike, por asnjë përparim i madh nuk erdhi nga takimi.